Megjithse Klodian Zoto është në arratie në kërkim nga SPAK prej 10 muajsh për falsifikimet e vjedhjet me aferën e mbetjeve, kryeministri Edi Rama, që thot se nuk e njeh dhe nuk ka lidhje me të, po i përshpejton pagesat e çeqeve financiare për landfillin e Fierit. Në këtë landfill, mashtruesi Klodian Zoto ka 70% të ortakërisë, ndërsa 30% i ka firma ndërtim montimi Patos Sha me pronar Elton Kollozi nga Fieri, familjari trafikantit Mirel Mërtiri, që përdoret prej këtij të fundit si mask në koncesion. Burime nga Ministria Ekonomi Financave kanë bërë me dije për pamfleti se para një jave kryeministri Edi Rama i ka dhënë urdhër ministres Delina Ibrahimaj për të likuiduar krejt vlerën që ka mbetur për landfillin e Fierit. Ministra Ibrahimaj ka vënë në lëvizje shefat e sektorit të buxhetit për sa i uar vlerën e mbetur nga kontrata e këtij landfilli dhe t'ia kaloi Ministrisë së Energjisë Infrastrukturës si autoritet kontraktor që i bën pagesat Klodian Zotos. Nga krejt kontrata e landfillit me vlerë 45 miliard lek, deri tani Klodian Zoto ka marrë 41 miliard lek. Megjithse sipas kontratës, likuidimi do bëhet pas dorëzimit të veprës tek qeveria, ndërsa për vlerën e mbetur 4 miliard lek të vjetra, kryeministri Rama ka urdhëruar ministre Delina Ibrahimaj e Belinda Ballukuj që të likuidohet para datës 20 tetor 2022. Nxitimi i Ramës për t'i dhënë Klodian Zotos çdo qind darg të kontratës e landfillit lidhet me faktin se më 24 tetor 2022 është afati i dorëzimit. Mirpo landfilli nuk ka përfunduar. Duke likuiduar krejt vlerën e kontratës, Klodian Zotos i jepet edhe thesi i fundit me 4 miliard lek, ndërsa me landfillin e Fierit do veprohet si me landfillin e Elbasanit, i lënë kufom. Pagesat e fundit ndaj Klodian Zotos për landfillin e Fierit, Ministria e Financave dhe Ministria e Energjisë Infrastrukturës i kanë bërë më 1 gusht 2022 me 3 çeqe nga 620 milion lek të vjetra. Sipas këtyre pagesave që dalin nga shteti dhe përfundojnë tek llogaria personale e Klodian Zotos, rezulton se atij janë sekuestruar vetëm brava e derës dhe tavolinat e zyrës, të cilat i administron formalisht Ministria e Ekonomisë Financave. Skandal është fakti se SPAK nuk ka bllokuar me sekuestro llogaritë bankare të Klodian Zotos e firmës ortake ndërtim montimi Patos Sha me pronar Elton Kollozi, por as fondin e landfillit Fier në Ministrinë e Financave. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.